Kemi edhe play buttonin tu. Se do kujtoja se është thynë apor. Më tregu, më tregu omër, më tregu omër. Jo. Më tregu omër. Sa kam dalë në shkollë edhe do t'iki për shtëpi. Po, nuk ka vdek berberin duket. Këna ngell trafik, është edhe vap. Lëviz, mor, lëviz. Në ndru robë tani në bë bukuroshe, po. Dë shkojmë të aji parku tani, do marim arti... Jo, parë se me marim arti olin, dë lumi qika tje që të bëjmë. Qa të nodhi kur shkojnë në shpi? Qa të nodhi, jërës? Do vi... Super prank! Arti këj parku, ka me topin bishtu. Jam tërgju arti olin të bërtit. Jo mërësion nga arti olin, që ka i gomar aty. Ta i do bëj ekstrem, prit. Qiven një atë koshin më apa? Qiven. Prit. Ha. Ha! U bo, u bo, u bo, wow! Dior, më vana. Apo e bom hyrën. Keni pa që tolin ka bërë shumë prejnë që jo kam thy tavolinat e jo kam thy shpine. Njëra ga videot ka qënë kjo që i kam thy. Gjasme që i kam thuj ka rigen. Sot ka ardhë koha për hakmarje. Let's go. Kam me boj prank edhe i rezikë shumë shumë se ndoshta e nej grush. Por do i thujmë gjën më të rëndësishme. Ajo është Silver Button. E ke këte? Tolli por momentin është duke u ljarë si që në gjoni dhe ujnë. Po se në gjoni ujnë. Është në dusht. Mund bërtasim sa të dumë ne. O Tolli, po! Besoj se do na këtë gjuhë kam shia se Tolli s'ka shanset. Do të me ikit qik tani se më thiri mami me bleqep. Oke. Prej në ku që më bëri Artjoli që unë i thyva ka rigen gjas me që ma bëri prank. Kështë e marrë 16,000 like. Jam i sigur që mund t'i boni gjitha të like. Kese pse jeni te për ndjekësa. Edhe jeni ndjekësa më të mirë në botë. Të 16,000 like shenë e Artjoli që e mori për të ratë të kota. Bëjnë vetëm për i ditë. Bëjnë gjithë boni vetëm like. Shpëndaj një video dhe boni subscribe ju që jeni të rinë. Edhe ju që s'keni bënë normal. Kapi dirën. U fut të dhoma. Po pse? Du i bërtas. Një ditë më vonë. Së mund të ta bëja dhe të prejnë kënë dje, sepse aja Artjoli pava nuk doli kur në dhoma. Tani do e bëjmë prejnë nësot, si se qifë një janë plajsh. Ja, qade e të këto. Tani mas i të them në plajsh do i bëjmë prejnë në Artjolit. Shë të zlonë, shivë, sa që e ka skush më. Sa palë që është, shivë një si e, shivë. O, sa bukur që e ka këto, e? Sa më për gjeshti mërë. Oh, se kam dikë me sta... A ku t'a shpu në? Të që t'u bo mërë? Oj! Kjo video që përshifni të ashtje është bërë masi është editu i gjithë prengu. Edhe doja t'ju thoja që seriosisht e nisi për t'bë këtë prengë. Ishte bo një 50 e ca video të shkurtra. Edhe një 2-3 copë që ishin rreth një orë. Normalisht më ndesh shumë kohë për ti bashku bashk, për ti editu, për të fut pjesët kulminante, dhe më thënë pjesët ku ndodhin gjonat tamam të prankut, se po të vendos kretë video një bje të dali 4 orë videoja, vlerësojni tërë këtë punë me një like, enjoya një love in rinit, edhe unë besoj gjithashtu të ju që mund t'i bëjmë 16,000 like për 24 orë, do më thënë që nga hedhja këti prankut. Dhe ishte te pra rriti për ne. Boj një subscribe në që se jeni 3. Edhe mboni follow në Instagram e kamimi në Artjoli Z. Sepse së shpeti kam e bon një giveaway, ku do japë shumë dhurata, si për shumë Bastier, Setup Gaming. Ku qmimi finale është Karigja Gaming. Kjo është ka mu. Shku që mos umë një rastin edhe mboni follow në Instagram. Oh, se kam gigur. Kam gigur. Oh, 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 kam gigur. Sa të bëjmë? Mos, mos. Tolja, më shkyrë këtë të se që në ashtë i gjithëm? Ha. Mos e prekë mërë blikë që e të bo mërë po, se kam gjithëzore të marë më atë po. Një. He, atë që mërë, zë së përë. Që ke? Azë jam. Mos e prekë mërë, o. U avdallë. Po të për që e të shkrujtë aty mos, se marë vesh? Po bëj një ushtrim. Që e të bo më plik, së ta fu do shkohën në gërë. A më plak për nati, më së përbëgjë. Këtë mërë burane, më plik. Mirë.
Ka ik trurit ty plaka. Që ke morë? Që të morë? Që të morë? Më shkit të dorë atër. Dhe që të rikë atje poshtë. Bravo! Diljosht. Diljosht. Pse? Dilno joshtë. Diljosht. Pse? Diljosht dhe mërë me ty. Do rihesh pam pam pam. Dhe, ke pashti shkët topin? Asë, dhe, së më vrra dhe më rëpër. Ja! Diljosht. Në të full me gjindete? Në e pitika të morë. Kë? Nuk të, nuk të aprisho të rëman. Jesa t'i bëj foto. Do më thamë dy të të? Më e pitika manë. Du t'a bëj shumë. Nuk të se më rëzo se do ashtë tek shpull të fëshishme. O, oh, tërë për të qenë nga botis të morë. Të sa subscriber a thot shtu që i mje? Kej ka i kartjoli me i thonë shpisë që po e bezdisi dhe kemi dhe play buttonin këtu. E bësh play buttonin. Kemi dhe play buttonin këtu. Kena thymë rapsht se do kujtoj e se është thymë na por. Kena dhe dosin këtu dhe hevim në lartë fatën. A për trokë shu BOOM dhe për të ratë gjurë. A për të menu pala si kur është thymë. Damn, let's go! Ndodhi? Si tëra? A jo kërci i tje shumë? Po! Ja ke s*** të pleo! Ma, sotoj! Ja ke vira të jak! Ma, sotoj! Ma! Ma tërgo, ma tërgo! Jo, jo, ma! Ma tërgo! Qa i bone mërë pleo? Qa të jesh jetim të okë më nona? Pse? Po mërë në dokëra! Pse u fiki? Tërgo, ma, ma, ma e ta shumë! Jo! Pse mërë pleo? Si sa është ti? Ma të, ma, ma tërgo mërë bu! Ma tërgo, ma tërgo mërë, ma tërgo mërë! Më të regohë mërë përë. Jo, zë shokë. Pri rëtë. O tërë, të regohaj unë. Po si ka mund si kërzitja e shumë, më përë. O tërë. Hajde, hajde këtu me të mirë, hajde këtu me... Jo, o tërë. Që, po, a të thashë nuk duhet e. O të thashë nuk duhet. Po, o tërë që du të bëj me letra, e në gjestë të si përë. Më të regohë i rëtë shokë, po, më të regohë. Jo, të mi! Që të bo mërë, burë se kam dje, kam anë ma të regohje. Jo! A se më bëj gjo, burë. O se kësë zbonë. Asi gjo, asi gjo. Jo, jo! Ma e pëtasho, ma e pëtasho, ma e pëtasho, burë. Ma, staj! Ma se këthe! Se ka nga copat! Ma... Po të s'ka zi gjënë topë. Po e ka ty, t'grisën. Ti këtruri se ma rrumë mi e mërë plak. Në nëra, serëzisht po ta kishe thyë, oren? O, dhe ishe thyë dhe ti, oren. O, plak, ajde pak! O, plak, nuk e kam hongër këtë prengu, se unë e parë që s'kishte copa në tokë dhe... Thash! Ikë me legjene në këtë di me bë prengë të shkomër? Qua e goza shpitoj ta gjeni për që këtë video, e dini veç sa duhet me bo ju edhe... Video në tjetër!